Mirë mëngjes të gjithëve. Ja ku takohemi në Rezedielli, si çdo ditë, si çdo mëngjes, duke ju falendëruar që jeni përballë ekranit të Reform Televizion për të ndjekur këtë hapësirë gatimi, të cilën e përgatisim me shumë dashuri. Pse? Sepse të gatuash është art më vete. Kjo është një shprehje shumë e vjetër, po do patjetër dashuri brenda. Dhe ne në fakt ishim duke bërë një mini zgar, apo duke sajuar një zgar, sepse e tillë është receta sot, do të përfundoj pula me perimet në zgar. Tani, si thua unë që në fillim po i lexoj të gjithë produktet që na duhen, ta vëm punën përpara dhe të tregojmë hapat njëra pas tjetrës se çfarë duhet anvisave për ta përgatitur këtë recetë. Kryesisht një recetë që na mbledh si familje, do të përgatitet një pulë tërë. Ndaj, për sa i takon mishit të pulës, duhet patjetër një e plot. Një e plot, po. Një pulë e plot, e freskët, sidomos, një lugë gjelle salckosi, një lugë gjelle mustard, një lugë gjelle ketchup, dhe kemi në pranin ton Polimark për të dyja, dy lugë gjelle vaj ulliri, një lugë çaj krip, një lugë çaj piperizi, një lugë çaj piper të kuq, një patëllxhan dhe tre patate mesatare. Kam përbërësit, i kemi edhe në tryes, domatina të vogla dhe qep sigurisht për të bërë përgatitjen fillestare të recetës, që fillojnë me domate qershi, qepa e kuqe, mund të ketë 2-3 thelpinj hudhër, një spec jeshil, një spec i kuq, të gjitha do të piqen, miks erzash, që do t'ja pishie më përfundimtare, vaj ulliri, kripi për të zi. Tavë në furë, me punë, patate dhe perime. Kjo është receta jonë e parë. Tani le të ndjekim gjithë procesin e punës, nga e nisim si e përfundojmë. Pra çfarë? Pulës i presim pjesën e krahëve. Mbase më tregon kjo, pjesën e krahëve. Fillojmë të bëjmë një ndarje të pulës. Është pak të këtu. E kthejmë në krahun tjetër. Pra, kemi bërë këtë hapjen e tillë. Këtu do fillojmë ta presim pak me të bëjmë ndarjet që të hyjë marinimi, si kurse dhe erzat. Ok, pra dhe kjo ndarje i shërben shumë mirë zgarës, që të arritë të nivelohet aty. Pra, sekond, që të kemi... Pra perimet janë pastruar, janë sistemuar, sepse do të jenë të gjitha në funksion të kemi pulës. Kemi salcën e kosit, që unë e vendos nga erzeni. Këtu e gjeni. Të lutem. Një lukë salcë. Një lukë salcë të vendosëm. Një lukë gjelë plot. Me jep keçapin. Keçapin dhe... Dhe mustardën. Mustardën, por keçapin djegës mora. Djegës është shumë shumë i mirë. Është shumë shumë i mirë. Mi mirë. Na shkon ne më shumë mishje. Nga që duham specin djegës, është problemi. Keçapi tjetër për që vjen më i ëmbël në shije. Në momentin që unë them shumë shumë i mirë, gjithmonë i referohem shijes dhe siç e keni kuptuar unë specin djegës e përdor pak më tepër, sidomos në dimër, se dimri është që edhe ne duket që i kemi i kemi konsumuar mirë. Pra, nga një lugë gjelle për se cilën. Një lugë gjelle salckosi, një lugë gjelle mustard dhe ketchup në shi djekse. E të dhevim dhe një lugë tjetër të tjetër. E gjitha kjo, pra kjo salc për të marinuar. Pa. Ta marinuar pak pulën. Preja është e tillë. Për të pastruar të gjitha qimet e kemi vendosur, kemi vënë pak flakon që të ikin dhe të jintat. Normalisht nga puplat. Po vendos pak fare vaj të lutem, që të bëhet. Unë do doja edhe më tepër ketçap do doja. Po, të kishte pak më tepër ngjyrë. Po, po. Marinim, sepse edhe shija duhet jetë më e fuqishme e ketçapit. Po. Pra, bëjmë përgatitjen fillimisht të salcës marinuese të pulës.
Dihet që pasi e kemi larë, kemi shpëlar pulën, duhet pa tjetër që drasën ku kemi punuar, apo banakun ku e kemi vendosur, pa tjetër ta desinfektojmë, apo ta pastrojmë mirë për shkak të salmonelës. Dhe duhet dihet kjo pjesë të gjithë. Erza, tu kam, po, kam piper të ndryshëm, të kuqin bardhin. E kemi thënë që nëse ne shojmë të piperat me ngjyrë, çfarë është? Është pjekja e piperit që ndryshon dhe ngjyrën. Okay. Të i vendosim edhe këtë këtu, gjethen, dhe... E si pas traditës, këtë proces e bëjmë për mes një havani. Po. Vajrat esenciale, aromat, rruhen më mirë. Pra, çdo piper jep një aromë të veçantë. Okej. Okay. Siç është mbas pjekjes, më fuqishme edhe ashtu është edhe aroma. Po. Tu un kam hudrën. Që më pëlqen? Pra, do ta shtojmë tek miksimi, tek po. Erzat mix. Te kalojmë në këtë pjesën këtu. Dhe tjetrën. Dy thelpinj hudhër. Dhe ndihet komplet, vjen ajo vjen aroma mikse. Që nuk dim ta zgjedhim se cila mbizotëron më tepër, pavarësisht se piperi është mikse dhe aromat bashkë me hudhrën tani do të theksohet akoma më tepër. Vendosim pak krip, pak krip. Është kripa kjo? Është kripa. Normalisht. Dhe erëzat. Vendos edhe këtu. Sërisht i miksoj. Pra, kërkon pak. Shtoj pak zvaj. Në bëj një marinim aty i lëfisht. Pra gjithmonë zgara kërkon diçka të veçantë. E kërkon të fuqishme marinimin. Nëse ne do shkojmë përtej shijes tradicionale, përtej shijes tradicionale, për anvisat që janë më të reja dhe pëlqej një shije pak më ekstra, mund t'i vendosim soja. Soja dhe keri. Janë shije të fuqishme që vërtet i shkojnë dhe i rinë shumë mirë zgarës. Dhe nëse është e mundur, mund t'i vendosim dhe një lugë mjaltë. Mjalti krijon atë cipën e bukur të kuqërend. Okej. Okay. Do me janë super shije. Unë thjesht referohem tradicionales. Edhe i balancon pak atë shijen e sojës apo. Ja, kemi këtë këtu. Tani gjithë të mas, miksim të erzave, bashkë me hudrën, bashkë me vajin e ullirit. E shtojmë të kësatë. Kemi... Po. Pra edhe marinimi pulës është si ajo salca apo dressingu që ne përgatisim për salatën, që i jep shijen përfundimtare salatës, pavarësisht gjetheve apo pra, perimeve që e lë shumë pak, e lë shumë pak, që të lëshojnë aromat. Lëshoj aromën, si kurse edhe. E ndërkohë që pushon pak salcën, e merim me perimet, se çfarë forme do t'i presim perimet tani, që të vazhdojnë me pjesën e zgarës. Patate, patëllxhan, speca me ngjyra, domate qeshi edhe... Pra, i presim në... Gjithmonë patatja... Po, trazoj pak të salcën. Po, gjithmonë patatja krijon vakum në prerje. Pra, e kalojmë pak zgarën pak më tutje. Pra, nëse mund të përfytyrojmë paksa, poshtë pulës do t'jenë perimet, apo jo? Dhe po. Pula do të qëndrojë mbi zgarë, në mënyrë që të gjitha lëngjet që ajo do të lëshoj, do të ndikojnë të këshia e perimeve. I heqim cipën, sepse nga do një herë ndodhë, që në brëndësi, është ndodhë. E pastrojmë mirë për... Kjo është që ne nuk e evitojmë dot.
Po, dhe kryesisht tek preshje shofim më tepër këtë pjesën e surprizës. Çfarë është gjethet patjetër? Pjesa jeshile që mbin, nuk e vendosim. Sipas zgarës apo tavës, besoj se këto janë perimet që do të përdorte edhe çdo anvis për një patjetër. Për një tavë të tillë, për një zgarë me mishin e pulës, tavat janë shumë të përdorshme nga familjet tona. Janë shumë të thjeshta, janë shumë të thjeshta. Po edhe të shëndetshme janë, sepse procesi pjekjes është më i shëndetshëm. Prandaj them nga ndonjëherë vendosim një produkt pak më të shtrenjtë nga ç'na duket nga buxheti. Por normalisht, japin shije. Japin shije. Pra, një patëllxhan kemi, qepët, patatet, specat dhe domatet, për t'i mbajtur më të mirë se çfarë perime shodhëm ne. Sepse na ato do t'i përzijem, edhe nuk është se... Speci duhet i madhë, prerja. Si të gjitha, pra, do t'jenë paka shumë një për masë. Po nga që speci... Nga qepa. Humbet, tretet shumë shpejt se pjesët e tjera, më pas do t'i përzijem, më pas, kur t'i marinojmë. Pra, kalojmë, no? Ndërsa domatinat që janë ashtu në atë formë, besoj të presim në dysh. Do të presim në dysh? Okej, më pas do të lije kështu si ishin të vogla. Ne këto të dyja këtu. Pra, perimet po kalojmë këtë mas direkt këtu që të marrim. Provojm sepse është momenti tani që të shtojmë edhe domatet e vogla. Do shta prerja i ndimon që të lëshojnë më tepër lëngë. Lëngjit e tyre. Nëse po më domatinën e keni më të madhë, kupto të abri në katërsh. Me që është me vogël, është ndryshon pomodorini me domaten. Se më thoni mund t'i vendosim domaten. Pra nda i them, pomodorini është frut apo perime, unë këte i quaj frut. Sepse shia është me veçant nga ndryshon pak me të domates dhe aciditetit dhe aciditetit ndryshon. Ja, dhe kjo mbaroj. Tani është momenti që ti përzijem të gjitha u ezauruan, gjithë produktet i përdorëm, i vendosëm në tavë, pulën kemi bërë vetëm prerjen e saj. Vendosim. Kripën. Pra, i kriposim perimet, se pjesën tjetër e kemi edhe po, dhe tek salca e kemi shtuar. Kripi piper është një dyshe që është e pranishme në fakt në gjithë. Është binjakja me e mire e gatimit, shijes që japim recetave tona. Do t'i shtojmë vajnë. Po. Kalem të pak më tutje. Dhe qëfar nga duhet? Nga duhet, përzirja nga duhet me dorë. Që të luen mirë me vaj dhe... Normalisht që mund të mbushja tavën... plot me perime, po duen që perime të marin ajer nga njëra tjetra. Mund të shtëm edhe pak kripniki, se ma do mëndja që do, sepse është patlidxani që të dyja bashk, të dyja bashk shtoj. Tu jemi tek piperi. Po, po. Edhe kripën, jepi... Shumë, shumë, po që. Okej, dhe... është pak më të lumë të dora. E shëndetshme kjo grirja në qast, se mund të këshim zirë dhe të kripën ditë që përdorim për ditë, por... Pra, si që kemi, sepse edhe marinimi në na duhet të jetë me dorë. Po, pra duhet një masaj që këhet. Po, pula nuk kërkon furqë. Përhapet gjitha ndej salca dhe marinimi është më i duhuri. Pra... Një masaj, një lyrje, sepse kjo aroma e miksit të erzave, salcat që përdorëm, salcëkosi,
mustard edhe ketchup me një shije pak pikante. Vizim te krahët poshtë. Pra duke si ku kemi quar një pul për të bërë banjo djeli. Urdhëro. E gjithë kjo shije e marinimi do të depërtohet, do të kaloj edhe tek perimet. Por, pulu nuk do të vendosim si çdo herë kur përgatisim tava, pra mbi perimet, aty në mes, por në formën e zgarës. Të gjithë e kemi një zgarë të tillë në shtëpi, ku vendosim tavat, ndaj le ta përdorim këtë herë pra, për këtë recet. Zgara na duhet mbrapsht. Zgara na duhet mbrapsht, që të vendosim pulën. Të gjitha lëngjët e pulës, këtë salcën që ka mbetur të duhet. Jo, nuk më duhet sepse edhe unë duhet laj. Pra, të gjitha lëngjët e pulës që do kullojnë, do jenë, do t'i marri salca. Mund të shtoni në fund fare, mund të shtoni pak limon, po që nuk është e domosdoshme. Limonin e themun shtesi e Albanës. Pra, çfarë na duhet? Na duhet për marinimin na duhet. Sa të lajë duar të unë, thua më mirë ti, që të ndihem dhe unë më rahat, të ndihem unë më rahat. Për marinimin një mix piper nash, piper të zi, të kuq edhe të bardh, trumë zordhi albana, odhi gjithashtu edhe hudra, coptuara, bashme, ne kishim një havan, por nëse nuk i kanë zonjat këtë pajisje, i shtypi me diçka në shtëpi, me një çikiç gatimi, apo ato që rajin mishin. Me thikën. Me thikën, pasi i shtypim pak të gjitha, me pak vaj ulliri, kri piper të zi, dhe me pas këtë sasi e hedhim tek salca që përgatitëm me salcë kosi dhe njerë, mustard edhe ketchup pak pikant, ose ketchupin tjetër, si ta dëshëm ju shien. Këtë masë e bashkojmë njëra tjetër, luajmë pulën e masazhojmë mirë e mirë, mirë është që të qëndroj pak, sepse i bën më mirë procesin e vetë të vlerave, i lëshojnë më mirë njëra tjetërën, dhe vendosim bizgar, perimet, pasi kemi prerë, i marinuam kripi për të zi pak vaj ulliri, dhe është gjithë shka gati për të vendosur në furë. Nëse masa juve ju duket e thatë, dhe pula nuk është aqë, nuk ka aqë ndyrë, sepse, po, vendosni pak ujë. Normalisht, dhe unë do të shofë, nëse mua pula nuk të më vendosi aqë ndyrë, normalisht do t'i hedhuj. Pra, kjo është baza kryesore, nëse ju doni, mund t'i vendosni si për spec djekës, mund t'i vendosni, shikoj unë që, them spec djekësën dhe shikoj një qikë që, Piperi ma do pak. Do t'i vendosë shumë një shkroj. Po, pa tjetër që do t'i vendosë shka që mund t'i kuptoj. Mund t'i vendosë një trumës, por trumës nuk e kam vendosur përse, për qëfar arsye. Sepse gatimi tjetër kërkon trumës, dhe nëse ne fillojmë, dhe gatimet tona, i japim vazhdimisht të njëjtat bimë aromatike, ne do na duket sikur do të konsumojmë të njëjtin gatim. Qartë. Mirë, e vendosim në furrë. Kjo ishte receta e parë. Nëse e doni ta përmbledhë edhe një herë me tabelën përmbledhëse, ndoshta regjia na ndihmon për t'i lexuar përbërësit shpejt e shpejt dhe më pas e vendosim në furrë që të mos humbim kohë dhe ajo të bëhet gati, të piqet. Pra, tavë në furrë me pul patate dhe perime. Një pul ju duhet, një lugë gjelle salcëkosi, një lugë gjelle mustard, një lugë gjelle ketchup, dy lukë gjelle vaj ulliri, një lukë qaj krip, një lukë qaj piper i zi, një lukë qaj piper i kuq, një patëllxhan, tre patate mesatare. Vijon receta me produktet e tjera, si që jam marinimet e ndryshme, një degës domate e qeshi, një qepe kuqe, 2-3 thelpi hudhër, një spec jeshil, një spec i kuq dhe miks i erzave, që është enkas ndoshta për pulën, mund ta përgatisni dhe vetë. Krip, piper, vaj ulliri, pa dyshim edhe për salcën, por edhe për perimet. Mirë, ne vendosim tani në furë, ndërkohë shkëputemi, kemi një material të shkurtër, një insert, në lidhje me pulën. Vlerat e saj, përdorimet e ndryshme, të përmbledhur si gjithmonë materiale këshilluese nga gazetaria jonë Migena Meçi. Ndjekim. Marë parasysha preferoni sup me pulë, salat pulë, gjoks pulë të pjekur ose pluhur proteina të përshtatshme pulë. Mishi pulës është kalorik dhe shumë i shishëm. A i siguron proteina ushqyese, vitamina dhe shumë më tepër. Pra ndërsa po përpiloni dietë të ekuilibruar të përsosur, siguroni që ta përfshini këtë shpend në dietën tuaj. Por cilat janë përfitimet e shëndetshme të pulës? Pula është një burim i shkëlqyer i proteinave, ajo është e mbushur dhe me aminoacide, të dobishme dhe në çdo 100 gram të gjoksit të pjekur pa lëkurë, ju do të gjeni 31 gram proteina, më shumë se gjysma shumës së rekomanduar ditore.
Përveç saj, proteinat e pulave përmbajnë të gjitha aminoacidet e rëndësishme, komponimet e thjeshta organike që përbëjnë proteinat. Për shembull, pula siguron një sasi të mjaftueshme të aminoacidit triptofan, që njihet si substancë që ndikon në ndjenjën e relaksimit dhe komfortit në shumë njerëz. Në fakt, disa njerëz gabimisht fajsojnë triptofanin për përgjumjen që ata përjetojnë në ditën e falënderimeve, për shkak të sasisë së triptofanit që përmban gjeli detit. Një nga aminoacidet e pulës, isoleucini, ndihmon në shërimin e plakëve duke përfshirë shërimin pas ushtrimit, rritjen dhe stabilizimin e niveleve të sheqerit në gjak. Treonina ndihmon në ruajtjen e sistemit nervor qendror, sistemit kardiovaskular dhe sistemit imunitar. Pula siguron të nëntë aminoacidet esenciale, aminoacidet që njerëzit duhet të marrin përmes dietës së tyre, sepse trupi nuk mund të sintetizojë ato. Pra pula është një protein e plot, gjithashtu ndodhë të jetë një nga proteinat më efikase në kuptimin e shpërndarjes së aminoacideve, më esenciale për sasinë e ushqimit të konsumuar. Edhe pse ndoshta më e njohura për proteinat të shumta, pula gjithashtu përmban një shumëllojshmëri të ushqyesve të dobishëm,